Meshkujt që duan të jenë të fuqishëm në krevat, duhet të ndjekin këto këshilla. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Meshkuj, mos u pikëlloni, ekziston zgjidhja që të jeni të fuqishëm në krevat. Më shumë se 2 milion meshkuj janë impotent, ndërkaq çdo i katërti së paku njëherë e ka përjetuar ndonjë formë të disfunksionit erektil. Nëse nuk merresh me sport, me ndonjë rekreacion, së paku përkohësisht të ndosi muskujt. Kjo është e mirë për trupin dhe penisin tënë, nëpërmjet strukturës së të cilit qarkullon gjaku, sasia e të cilit është përgjegjëse për ereksionin tënë. Ushtrimet janë shumë të rëndësishme për ereksion të shëndetshëm. Çfarëdo ushtrimi qoftë i intensitetit mesatar nxit lirimin e endorfinës, e cila ndikon pozitivisht në gjendjen e mirë shpirtërore. Gjithashtu, kjo forcon afshin tuaj seksual, sensacionin gjatë stimulimit dhe reagimin erektil. Heqja e shtresave yndyrore nga trupi do të shtojë edhe më shumë nivelin e vetbesimit tuaj. Është konfirmuar që gjatësia e penisit shtohet me reduktimin e shtresave yndyrore në regionet përreth. Stomaku i mbushur nxit përgjumje dhe vështirëson ereksionin, prandaj duhet shmangur ushqimin e tepërt në darkë para se të shkoni në krevat. Diabeti dhe kolesterina e rritur gjithashtu mund t'ju bëjnë shtratin e bullë. Andaj shmanguni ushqimin të yndyrshëm dhe të fërguar, ëmbëlsirave. Pra, reduktoni në minimum. Po që se problemi yti me ereksionin vazhdon edhe më tej, pasi që t'u përmbahesh këtyre këshillave, kërko ndihmë tek urologu.